Të premten e kaluar është mbajtur takimi i Komitetit të Këshillit Ministrave të Këshillit Evropës dhe në këtë takim nuk ishte përfshirë kërkesa e Kosovës për të antarësuar në këtë organizat. Gjermania, Franca dhe Italia përmes një letre kanë deklaruar se duan hapa konkret për asociacionin, sepse pa to nuk do të ketë antarësim në Këshillin Evropës. Ekspert i njohur amerikan për Ballkanin në Universitetin John Hopkins, Daniel Serwer, ka komentuar takimin e Komitetit dhe letrën e tri shteteve dhe si pas ti, Kosova ka pasur më shumë pengesa se vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Në një intervist, Serwer ka folur dhe rreth draft asociacionit që do të dorëzohej nga qeveria e Kosovës në fund të muajt maj, ku si pas ti, Amerikanët duhet të detyrohen të nënshkruaj një dokument zyrtar që garanton se nuk do të ketë një nivel tjetër qeverisje në Kosovë. Ai ka folur edhe rreth marrëdhënieve të qeverisë Kosovës dhe ndërkombëtarëve, si dhe zgjedhjeve të reja në Kosovë. Mendoj se letra nga Gjermania, Franca dhe Italia ishte për të ardhur keq. Ata po i premtojnë Serbisë asociacionin pas një çmim për Kosovën, një gjë që është e përcaktuar qartë në marrëveshjen e Brukselit të vitit 2013, deklaroi Serve duke shtuar se amerikanët kanë thënë se e kundërshtojnë çdo nivel të qeverisjes në Kosovë dhe se ai nëse do të ishte në krye të qeverisë në Prishtinë, do t'i detyronte ata të nënshkruanin një dokument zyrtar që do të garantonte se nuk do të ndodhte një republikë. Ike re serbska.